Moti i keq dhe rreshjet intensive të shiut të ditës së diel kanë kushtëzuar lundrimin e mjeteve lundruese ku përfshihen tragjedet për udhëtar. Referuar informacionit të autoritetit portuar Durrës, dy prej tyre, që duhet të niseshin në orën 23 të një natë më parë dritë barit, kanë mundur të lundrojnë vetëm mëngjesin e sotëm, njëri në orën 6:10 minuta, ndërsa tjetri në 6:20. Ndërkohë, as tragjedi i linjës Durrës-Ancona nuk është nisur në orarin e përcaktuar 19:00, por në orën 17:30. E njëjta gjë ka ndodhur edhe me tragjedet barit Durrës. Vonesat në nisje të mjeteve lundruese kanë bërë që edhe në mbërritjen e tyre të shënohen vonesa si pasojë e dedit të rrezuar dhe kushteve të papërshtatshme atmosferike të një dite më parë.